Problemi është që nuk është problemi se nesër do të luhet edhe duhet kthesa e tjerë e tjerë. Mu më mërzisin shumë oscilacionet që ka skuadra. Mënyra se si shfaqen këto oscilacione. Dhe prandaj tash nuk është problemi që nesër po luajmë me Kastriotin, sepse Kastrioti është një skuadër që e ka tregu vetëm se kush është. Ka fituar Kukës, ka barazu me Tiranën. Janë neshje të cilat ka tregu karakter skuadra. Ne duhet bëhemi, duhet të rrisim më tepër prestigjin tonë si karakter, si personalitet, mrena në fushën e lojës si skuadër. Nuk du t'i futem shumë probleme përsa i përket analizës që është bë në neshjen me Egnatian, e cila më ka mërzitë shumë më tepër se sa neshja me Erzenin. Një skuadër mund të psoj gol. Një skuadër mund të bëj gabime. Por ne kemi të regu që kur bëjmë gabim në parë, ne jemi gati për të bëjmë gabim në dytë, rreshtë. Dhe kjo gjë më mërzit më tepër, sepse nuk ka asnjë lloj problemi. Gabime do bëhen në fushë, dijmë që 75% të golave bëhen nga gabime. Qoftë individuale, qoftë kolektive. Dhe kundërshtari është një skuadër që qoftë ti gabon, është një skuadër që nuk të fal. Kështu që do të kemi neshje me shumë nerva nesër. Edhe skuadra që do ketë nervat më të forta do fitoj. Thuaj se çdo skuadër e Superligës ka brenda futbollist skuadran përsëri dhe nesër në përveç Kastriotit. Janë Hasani, Karakasi, apo në tjetër? Po janë futbolistë që unë i njoh, janë futbolistë që unë i kam stërvit. Janë futbolistë të cilët e kanë gjetë veten në këto momente, edhe më përpara, ke skuadra e Kastriotit, kështu që unë ato futbolistë nuk i quaj Shkodran, po e quaj futbolistë të Krujës, të cilët do të luajnë për skuadrën e tyre. Do të kontribuojnë për skuadrën e tyre. Për 5-1 në radhë, Vllaznia nuk e ka plot të formacionin. Sa ndikon tek ju si trajner për ndërtimin e lojës së skemës? Po normalisht nuk e ka të plot për faktin sepse kemi pas nuk duhet përmend lojtarët të cilët kanë mungu, por lojtarët për mungesa, për këto mungesa janë për faktin sepse edhe janë dëmtu dhe kemi pas karton. Si që ishte problemi i Markut. Unë ne kemi punu që lojtarët të cilët do të thirem për të lujtë në 11-të parë, po si janë vetëm ato lojtarët të cilët do të kontribuojnë për skuadrën që fillojnë lojen. Sepse unë e shoh futbollin ndryshe, edhe gjithë trenerët e shohin në këtë formë që unë e shoh, që lojtari që do të futet në lojë, qoftë dhe minutazh të vogël, duhet më japi 100% për sa i përket vjushmërisë lojës. Ka filluar të ndjehet pak a shumë edhe era trive. Do të vijë ose ti jap minuta. Nigjoni mos të keq kuptohemi për sa i përket problemit të trive. Mu normalisht më pëlqen që një lojtar i ri të merret në skuadër dhe të kontribuojë, jo të luajë sepse është i ri, po të luajë sepse vlen të luajë. Kështu që unë me këtë parim jam mundu me i aktivizu lojtarët. Normalisht në momentet që
kam pas kemi pas probleme, siç ishte për shembull 10 minutat e fundit në Rogozhin, që ne s'kishim shanse me atë mënyrë që po luajshim të kthenim lojën, unë aty doja të ruaja dhe lojtarët. Doja të ruaja dhe lojtarët sepse futa një lojtar të ri për të thonë që ja ku e ke mund ta përdorësh jo vetëm 80 minutë, nuk është problemi që un lojtar të ri do t'i vlerësoj me 10 minutë me atë gjendje psikologjike që kishte skuadra ose në fund e fundit me atë gjendje sportive, se s'është lojtar i ri. Ne do t'i japim lojtarëve të ri që fusim lojë, duhet t'i japim një që ato të kenë dhe iniciativën e tyre, por ne do t'i shtyjmë më tepër lojtarët që janë fush, duhet t'i shtyjmë më tepër që të që të kenë pozitivitet në lojë. Por nuk është se ne kemi ardhur për të provu të rritë tu. Nuk kemi në atë statë që të provojmë të rritë. Ne kemi qëllimet tonë për kampionat, a i lojtarë që menohet që do të filloj në bazë të mungesave që do të kemi, atëherë do të jepet shanse për të lytë, që ka fillimi. Një kampionat që vërsesohet nga java një javë, dhe tyrë fitore njësë për Vllaznin? Përsa i përket Vllaznis, Vllaznia nuk është se po bën një humje ose bën një fitore në Tiranë dhe me fitore në Tiranë ju ulën përgjësit për neshen tjetër. Kuptoni, ndeshja nesërme është ndeshja thjesht, ndeshja tre pikëshi, kur të dyja skuadrat do të mundohen me markë të tërpikës, si që ka nëdhe dhe vjetë, që ose keni parasysh një vit për para këtu me Kastriotin, që ishte neshja që fundi e fundit Vllaznin në nëzori nga Europa në përmjet kampionatit. Ishte si, profesor, tifozinia shkëtanë e pret një tërpikës nesër, me pa durim, për marë dhe ngrosinë dhe pesime për bashkëmsinë. Nga momenti që tifozinia shkëtanë, vjen në mështet, edhe në neshet jashtë fushës tanë, ato kur nuk vinë që të humi skuadra ose të barazoj skuadra. Për herë ka kërkesat e veta që skuadra të fitoj. Këtë mendim, ose këtë mentalitet duhet të fushë dhe unë skuadra. Kështu që tifozëria shkodrana nuk është tifozëri që i pranon në qofë se barazon një neshet për sëri, do të kenë kërkesat e tyne për të fituar neshin. Kështu që për herë ato vinë që ne të fitojmë, po kam thonë dhe herë tjetër dhe shumë rëndësishme ajo që kam thonë, ne du të bëjmë tifozërin që të pak të në fundi a fundit maron loja dhe mund maroj loja me të tre rezultatet, por të pak të në maroj loja dhe të thush ti dhe 100% qinë lojë. Jo atë që bëmë në Rogozhin që humbëm të dërzumë. Që nga minuta e 20 e mrapa, skuadra ishte dërzume mas pësimit golit. Kjo është problemi më i madhi im. Rikëse e Trajt Marku, por edhe Haket, por duke që janë tre mungesa, do tjetë edhe Bulatovic munges? Po, edhe Bulatovic mungon, po jo seroj që sot. Ka nxjerë një dëmtim mas ndeshjes. Jo në ndeshje, mas ndeshje së tu, mas kër kemi fillu së tërvitin e parë t'javës, një dëntimi cili është egzaminu edhe në përmjet ekove në spital, do të shovim se, por nuk do t'luj, as Latifi në bënë prof që t'a fusim të pak të në së tërvitin që i të rikuperonde, por ka akoma dhimin në goditin që ka marrë ndeshje me kuksin. Do tjetë me pas 1% dhe dy javorë, dhe të shqevrej skuadrës për të korrigjuar po kolaudhura të... Për para se të menoj për pushimin dy javorë, zdo ketë pushim fare, njerë po jo them, por nuk duhet menoj për pushimin, sepse ne duhet menojmë që këtë pushim që kemi, në përmjet lojës me Kastriotin, të kalojmë sa më në harmoni. Nuk është pushim, po është punë stërvitore dhe punë stërvitore vazhdushme. Shë një nuk mendoj për pushimin dy javorë, para se maru neshja nesme. Në përshkuar disim me lartë, me njerë gjina dhe kupa në fund të muajt, që përbata që në skuadra ka të ullës parë, por që Brenda ka emra, si femurtare, ka emra të njohër të futbolit, që kanë lutën në Super League, kanë fiduar trofe.
E vlerësojmë maksimalisht. Edhe një vit përpara duket me flamurtarin keni luajtur. Kështu që vlerësoj skuadrën pavarësisht të dy rezultateve që ka bërë javët e para të kampionatit. Normal që është forcu, normal që ka pretendime, por do të shohim një herë të marrim ndeshjen e nesërme, pastaj të flasim për flamurtarin. Faleminderit shumë.